Sa artistët dhe sportistët janë ambasadorët më të mirë të Kosovës, këtë e kanë dëshmuar disa herë. Sukseset e tyre kanë vendosur emrin e shtetit në hartat të ndryshme ndërkombëtare. Kësaj radhe, në eventin prestigjios MTV Video Music Awards, emri këngëtarës shqiptare Dua Lipa do të dëgjohet disa herë, pasi që kjo e fundit është nominuar në 4 kategori të ndryshme. Kënga më e mirë e vitit, bashkëpunimi më i mirë, kënga më e mirë latine dhe regjia më e mirë janë kategoritë ku Dua synon të rëmbej trofejt. Projektet e ndryshme e shumë të suksesshme të këngëtarës shqiptare gjatë këtij viti kanë siguruar që emri i saj të jetë në qendër të vëmendjes në shumë evente të ndryshme muzikore. Ndërkaq listën e të nominuarve e kryeson Justin Bieber duke u pasuar nga Billie Eilish, Drake, Given, Doja Cat e shumë artistë të tjerë. MTV Awards, pavarësisht situatës me COVID-19, kësaj radhe do të mbahet në kushte normale. Organizatorët e festivalit kanë thënë se shëndeti, siguria e artistëve, përkrasëve, stafit dhe partnerëve mbetën synimi kryesor i tyre dhe momentalisht janë të angazhuar dhe po bashkëpunojnë me zyrtarët shtetëror e ata lokal për të zbatuar praktikat më të mira në mënyrë që ky festival të bëj bashk adhuruesit e muzikës nga e gjithë bota.